Unë kam 8 muaj që protestoj në Tiranë. Kam 8 muaj që protestoj e nuk të gjohet askush. Për asë të fija këtu, për a një listë shmimeve. Një bukë 700 gramëshe, ka arrit 1.000 lek. Simitja 200 lek. Një liter vaj 3.300 lek. Këta thonë nafta, nafta, nafta. Është rritë kostoja ditore për çdo familje, është rritë 8.000 lek ose 9.000 lek në ditë. Një rrogë mesatare, është rritur kostoja. Qofë ju që e një shesh sot, dëmdojni vetëm nga rritja çmimeve. Jam 5.000 familje tjera, që dëmdojnë dy fish, kjedin edhe qëllë të hafur. Kjo është, ishka madhështore, nuk ishte parë kur tjera. Ndaj, unë kërkoj, ka ju, që pavarësisht që ujë qmimi naftës, ja rritur qmimi në qëllë. Kushe ka fali për të? A duhet t'ik dikush? Kushe ka legët e shqiptarve? Edi Rama duhet rria po ti. Para pak minutash, kryeministri ju tha që ne që jemi këtu, jemi pakicë çartun. A jemi ne pakicë apo jo? A duhet t'ik Rama, apo duhet t'ikim ne? Zoti jo bekof, dhe t'japin zinje të gjithve. Me çmime, dhe me çdo problematikë.